Mirëmëngjes nderuar teleshikues dhe mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Sot është e hënë 25 dhjetor dhe ju urojmë nga zemra gëzuar Krishtlindjen dhe për shumë vjet. Do të ndiqni në emisionin e sotëm këto tema dhe këta të ftuar me ne në studio. Sot në emisionin 7:05 do të ndiqni Krishtlindja dhe festat e fundvitit me shumë argëtim dhe dhurata për fëmijët, por edhe çmime të ulura në të gjithë dyqanet e European Trade Center. Në studio me Ariola Buzin. Kryeqytetasit festojnë, por duhet të bëjnë kujdes me elementët piroteknik, sidomos fishekzjarrët. Në studio me Ariana Ahmetaj nga Shërbimi Zjarfikës i Tiranës. Edhe ata që nuk kanë mundësi apo jetojnë në rrugë në ditën e festës mund të gëzojnë fal vullnetarëve të Ekovolis edhe nismës gatuaj një pjatë më shumë, në lidhje direkte me bulevardin Dëshmorët e Kombit. Një film i veçantë feston premierën këtë javë në Tiranë, i titulluar 113 dhe trajton temën e rënies nga pesha e të qindra marifeteve dhe mashtrimeve që bëhen me të. Në studio me regjisorin Vizion dhe protagonisten Valbona Ostreni. Robert Bisha dhe Fanfara Tirana për 2 ditë me radhë në teatrin dhe pazarin e Korçës me rastin e festave me Kaba 2.0 në studio me Olsi Sulejmanin. Këto janë çështjet kryesore të cilat do trajtojmë sot në emisionin 7:05. Djegim siglën dhe rikthehemi në studio me titujt kryesor të gazetave. Do të fillim direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama, e cila sot hapet me krye artikullin I jep nën shtetësinë pas 25 vitesh Meta bën janullatusin shqiptar. Dhurata për Krishtlindje, kreu I Kishës Ortodokse merr nën shtetësinë shqiptare nga kreu I shtetit, kërkesa e refuzuar nga 5 president, reagon klosi të plotë e keni në faqen 2 dhe 3. Krimi monstruos, djali vret me çekiç babam para martesës, më tha do ndajmë nusen. Dëm shpërblimi të përndjekurve 6 ditë afat për aplikimet e reja. Vdekja e azilantit në Francë, familjen nuk na dhan as celularin. Sabit Broka I rëfen 2 ditët e fundit e Enver Hoxhës ndodhi pasi I rikthyem zemrën në punë. Doli I dyti, Redon Makashi e vrava këngën me duart e mia. Ta shohësh Trumpin si diversant nga Gronjë Marka I opinion faqen 19. Përtej shifrave mbi normën e raportuar të fitimit nga Zef Preçi. Takimet e përbashkëta të qeverive I jo për dekor nga Leonida Mërtiri, lexoni këtë opinion në faqen 19 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë te shekulli. Meta bën janullatosin shqiptar. Dekreti presidenti I dhuron kreu të Kishës Ortodokse në shtetësinë e shumë pritur. Motivimi në letrën që shoqëron dekretin e firmosur 3 ditë më parë dhe profili I klerikut grek. Tani pse thon profili I klerikut grek kur ai u bë shqiptar, se këtë se t'ishte ashtu e mbanta ai si bënte si gjithë presidentët e tjerë. Historia e kërkesave të refuzuara ndër vite nga 6 presidentë dhe çfarë do të thotë ajo për Kishën. Intervista. Koço Kokdhima, zgjidhja alternativa e re qeverisë së Shqipërisë, reformat politike, programi ekonomik dhe pse bujqësia do të jetë një nga shtyllat kryesore të zhvillimit të vendit. Koment, Bedri Islami, mesha e ndaluar për atë Stath Melanin dhe Anastasia Nullatosin. Eksperti, sistem informimi kundër abuzimeve me çmimet. Opozita dhe themeli moral I zgjidhjes. Florence Beqiri, media franceze, çfarë ndodhi me 23 vjeçarin natën para vrasjes? Vrasja në Fark, I riu, babaj më tha se nusen do të ndanim bashk. Alketa Gjafa, dhurata ime për shqiptarët, një Si do të ndanim bashk? Po pra, kjo është kontradikta në disa gazeta është do të ndanim nusen, pra do të divorconim ose edhe këtu është në disa tjera është do të ndanim bashk, kështu që nuk di. S'di të them sepse nuk I kam lexuar në brendësi. Dhurata, po nuk është ndonjë gjë për të lexuar në brendësi, kështu që Iku, janë Krishtlindjet sot, do lasim për dhurata ime për shqiptarët një thes me dosje të sigurimit. Ekspozimin Onufrit dhe thirrja që të hapen dosjet për të lehtësuar atë brez që ende nuk ditë vërtetën për vuajtjet që ka kaluar. Presidenca Armand Duka, vetëm Zoti më thot mua mjaft, askush tjetër. Ishin këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sot. Dalemi te gazeta shqiptare. Minatorët kush fiton trajtimin e veçantë. ISSH, aksidentet në punë si mund të përfitojnë pagesë kompensuese të dëmtuarit, të ardhurat dhe të prekurit nga sëmundjet profesionale. Strehimore, azil bosh, shpërdorim parash apo rezerva.
Rusia mediatore një kthim i konfliktit në Ballkan. Vdekja e Florentit, ambasadori shqiptar në Francë, Sirio, nuk ka shenja dhune në trup. Ylli merja luftë mykut me bimë mjekësore. Krishtlindja pas 5 refuzimeve nga presidentët, meta bon shqiptari Janulatus. Boçi, mesazh për Ramën përmes çizmes dhe flakadanëve, ja vun flakën drejtësisë. Vreta atin me çekiç dhe het në liçen si u zbulua i riu nga Shkoza. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës shqiptare për ditën e sotme. Do të ndjekësh pak çaste të xhiruara mbrëm në vigjilje, pra në të gdhirë të ditës së sotme në katedralen e katolikëve në Tiranë, aty ku është mbajtur mesha e shenjtë e Krishtlindjes. Pak para mesnate janë mbledhur besimtarët dhe kanë festuar lindjen e Krishtit. Ky është momenti kur ata Angelo Masafra mban fëmijën, pra Krishtin e sapo lindur në duar. Dhe janë zgjuar edhe disa barinj. Dhe një djalë bereqenje, po me thuaj ku ka lindur Jezusi, ai është përgjigjur në Shqipëri. Natyrisht, Jezusi nuk ka lindur në Shqipëri. Edhe hajde, lexo gazeta tani. Po, fillojmë. Dita, Filistinët pro-Amerikan, se të gjitha kanë nga pak Bibël brenda nga çdo gjë. Vota e Shqipërisë në OKB dhe marrëdhënie Tiranë-Washington. Kush po e stis frymën anti-amerikane? Ish ambasadori shqiptar në Amerikë jep përgjigje profetëve të rrem që një çështje globale e kthej në debat të brendshëm, përse e gjithë lot të derdhja është një hipokrizi e radhës. Ata që refuzojnë reformën në drejtësi si një investim amerikan nuk mund të kërkojnë mbështetje për Trump, analizë nga Fatos Tarifa dhe Bedri Islami. Arben Duka, ja si do të shkruaj në vargje letra e presidentit për Donald Trumpin, ta lexojmë këtë, do pak humor në vargje. Po marë guximin që t'ju shkruaj t'ju garantoj për dashurinë, jam president besniku juaj, por s'kam fuqi mbi qeverinë. Nuk kam fuqi mbi tradhtarët që thellë në shpinë ju futën thikën kur kemi unë dhe shqiptarët atë dhe të parë Amerikën. Nuk jam dhe aq honorifik, kaq shumë fuqi të patreguar, kryeministrit tim të lik, mandatin kam për t'ja shkurtuar. Ai me mua s'konsultohet, bën si të doj me Shqipërinë, por kur i liri zemërohet, duhet të gjejë ndonjë vrim. Ata na dolën të pabes kur e votuan rezolutën, duhet kini tek unë shpresë se do ta fitoj për juve luftën. Urgjent do të bëjmë avangardën dhe votën do ta anullojmë, në Jeruzalem gjithë ambasadën një lloj si juve do ta çojmë. Nga shpina juaj do hiq thikën e asnjë vlerë do të ketë vota, se ç'bëjmë ne për Amerikën do ta shikojë gjithë bota. Nuk jam as pak honorifik, jam absoluti i Tiranës, ndaj mund të ketë i dashur mik një likuidim të Edi Ramës. Ju pak kur juve kandidonit si fatkeqësi ndërkombëtare, ndaj juve duhet ta rrafshonit gjithë qeverinë shqiptare. Këtu dhe pak do t'ja bëj bump, se për ditë poshtohen sherret. Mos ki merako zoti Trump, se haku juaj do të merret. Se këtë kokën kur. Është kjo poezia në vargje, pra letra e presidentit nga Arben Duka. E refuzuan 5 president Meta jep nënshtetësinë Janullato si 2 analiza, përse i duhet nënshtetësia kryepeshkopit dhe është ai rrufe prit si paranojave shqiptaro-greke? Plani aksional për dëbimin e shqiptarëve nga Adnan Aslani, këshilla për kujdes të higjienës dentare, mjeku në Dita, janë këto titujt kryesor të gazetës Dita. Po ato poezitë e presidentëve si rrugë autostradët me kamiona, si që i të nga aviona. S'ka nga ato, frynë të era që për jashta, tunë të perdet e mëndafshta, nuk ka nga ato. Dalemi tek tema, 5 presidentët e refuzuan për shëndet dhe kocjas. Janullatus bëhet shqiptare Meta jep shtetësinë.
Blini gjëra, gjelat firmato të baldushku ndihmojnë ekonominë. Ke bler do një herë kështu në një gjel fekti? Jo, kam bler ama pul baldushku. Pul baldushku po pra, po tirat, sepse i thonë firmato, tani ke bler në një po pra nga gjeti? këto gjoja francez, hungarez. S'pëlqejnë ato? Po hiç fare. Në krahasimet të baldushkut? Po. Kemi ngrënë. Mirë. Po, ka të drejtë. Absolutisht jap të drejtë. Është Jari Qortoni Lërmetun duhet të na kishe pyetur për Janolatosin, i thot. Lufta anti-kanabis, policia vlerësohet me 2 çmime ndërkombëtare. Rufe pritësi i paranojave shqiptaro-greke, editorial nga Merobaze. Ta duam atë dhenë si liderët shqiptar Amerikën nga Alfred Pjesa, të drejtë kam. Lam të mirë qyteti im nga Ilir Yzeiri. Vota e Shqipërisë për Jeruzalemin në OKB, analisti amerikanës do këtë pasoja, mendoj se ishte vetëm një kërcenim i zbrazët. Vdekja e Florencë Beqirajt përplas Ministrinë e Jashtme me presidencën dhe PDLS-i, mos bini në kurthin e politizimit të fatkeqësisë. Lulzim Basha braktis PD-n, hipën avionit dhe ikën në Stamboll për të festuar me oligarkun, si mashtron kreu demokrat. Po ky krishtlindjet në Stamboll do festonte? Po thonë që i festojnë bukur atje. Ashtu, po natyrisht, pse si? Është Konstantinopoj atje. Mapo, Meta i jep shtetësi shqiptare Janolatosit, pse e refuzuan presidentët e tjerë. Letra e kreut të shtetit që shoqëron dekretin për nën shtetësinë shqiptare të kreut të kishës ortodokse shqiptare. Firma vjen pas 25 vitesh në krye të kishës, të gjithë presidentët e tjerë kishin refuzuar. Bamir Topi duhet marrë në konsiderat disa ndjeshmëri të brendshme. Krimi në familje, vret baban dhe jetë trupi në liqen dyshimje si riu vuan mendërisht. Amerika si dora e shpotimtarit të largët, të kthyer në simbol për jetësisht i afërt. Florencë Beqira i historia tragjike e një azil kërkuesi në Francë. Florencë Beqira jetoi për 19 muaj në Marseille ku punoi si shitës në pazar. As shefi i tij, as shokët e tij dhe as familja e tij nuk e besojnë teorinë e vetvrasjes. Florenci ishte i lumtur të shikte familjen e tij për krishtlindje, siguron një nga të afërmit. Si përmarrja në Shqipëri së shpejti me një qendër ekselence në inovacion. Editoriali i ditës, presidenti i parë që legjitimoi misionin e kryepeshkopit Janolatos, e pastrojmë Shqipërinë në një ditë apo në 6 muaj. Europa ime, kur do të qesh edhe Gjermani? Lojrat e fatit vitit 2017 me fitime rekord. Fitoria e Ugentit thjesht një përpjekje për muzikën shqiptare dhe ngërç nga Bujar Kapexhiu, buxheti vit me bereqet është Lalieri që fut me karrocë dore të ardhurat në bashki, pra të mbledhura nga taksat e nga që janë mbledhur. Nisim tani me Telegraf, qytetarët marrin aratin politikanët të rinë në Shqipëri. Pema 2017 e emigrimit, korupcioni, papunësia, denigrimi dhe padrejtësia kanë shtuar me 30% ikjen e popullsisë. Ata që nuk largohen janë shtetarët dhe deputetët të cilët kanë nisur fëmijët jashtë, ndërsa në Shqipëri rrinë se kanë paga, biznese, privilegje e pazare të pista. Gjafa nis aksionin e vetingut në polici, 3 janë shtyllat nga do të nis kontrolli pastërtisë dhe figurës së punonjësve të policisë. Të parët në listë emëruarit nga ish-ministri Tahiri dhe drejtorët e qarqeve nga ku nisen skafet dhe ngrihen avionët e drogës. Shqipëria kërkohej të dëshmonte të njëjtin qëndrim për Jeruzalemin me SBA dhe jo të distancojë prej saj nga doktor Qemal Lame. Opozita shprehet se vota e Tiranës duhet ishte pro SBA-s, Shqipëria të tregojë letrën e qeverisë amerikane. Interesi i madh për librin e ri të gazetarit Roland Qafoku, vlerat historike dhe 30 faktet më të rëndësishme. Tubime dhe mesazhe ngushëllimi, shoqëria e vërtet civile proteston për Florencë Beqirajn. Vdekja e 23 vjeçarit, presidenca takime me familjarët. Autoritetet franceze hetin pas protestave në Tiranë. Nga 1 janari 2018 rriten taksat për makinat, jasat do të paguajnë shqiptarët. Pas votimit reagon administrata Trump, do rishikojnë bashkimet familjare. Dje në Pishin, 25 metër, tekstela, note shqiptar mbylli me 24 rekorde vitin 2017, flasin Baholli dhe Alexis, rinimi i lojrat olimpike Tokyo 2020, presidenti Qëraku, ringritja e notit dhe progresi në 2018.
Gjafa e nis aksionin e vettingut në polici, 3 janë shtyllat nga do të nisë kontrolli pasërtisë dhe figurës së punonjësve të policisë. Të parët në listë emëruarit nga ish-ministri Tahiri dhe drejtorët e qarqeve nga ku nisën skafet dhe ngriheshin avionët e drogës. Opinion dhe koment, unë akuzoj nga profesor për parim Kabo, Ballkani, fytyra e Europës nga Ilir Vata, këto janë titujt kryesor të gazetës Telegraf për ditën e sotme. 55 dëgjoj tani. E përditshme pavarur lutem theksohet sepse atë që ka nuk kemi pse ja ka. Fshehja e Ramës pas votës anti-SBA në OKB. Daljet kuturu të Ditmir Bushatit për të hedhur rër shkretëtire e syve të shqiptarëve për votimin anti-amerikan në OKB, po mbulojnë fshehjen e Ramës i cili ndodhet në SBA për të matur zullumin e votës anti-amerikane. I demaskuar tani më se ka votuar jo për interesat e shqiptarëve, por për interesat e Hamamit të tij, rreshtimi që i bëri Rama në një kah me raketat e Hamasit dhe të Hezbollahut ka nxjerrë nga natyrshmëria diplomacinë shqiptare. Edvini fshihet sepse nuk mund ta shpëtojmë përrallat si tek 1001 net. Hajde. Artikull hajde. Dita. Florencin dhe rinin shqiptare po i vret qeverisja e Edi Ramës. Shqiptarët me parullën drejtësi për djalin tonë protestojnë në Tiranë për Florenc Beqirajnë. Familjarët akuzojnë autoritetet shqiptare se nuk i ndihmuan. Aparaturat ja hoqën se s'kishin fonde. Të rinjtë e FRPD-s zhvillojnë një homazh proteste për Florenc Beqirajnë në Kukës, qytetin simbol të emigracionit. Klliçi, qeveria i inkriminuar detyroi Florencin dhe mijëra të rinj të enden pa shpresë rrugëve të Europës. Basha, Rama është përgjegjësi kryesor, ai heshti për Florencin, siç bëri për largimin masiv të shqiptarëve. Diplomacia e dy fytyrësisë është diplomacia e pa fytyrësisë nga Sali Berisha. Veprimi pa besë, Shqipëria dhe votat në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara nga Frank Shkreli. PD paralajmëron protesta masive në janar. Edi Rama ka dhunuar kushtetutën me zgjedhjen e krye prokurores së përgjithshme të përkohshme ndaj Partia Demokratike nuk do të bëjë asnjë kompromis për këtë çështje. Nga janari priten protesta masive ndërsa çështja e djegjes së mandateve mbetet opsion i hapur. Presidenti Meta jep nënshtetësinë shqiptare kryepeshkopit Janulatos. Dosier balli kombëtar në emigracion i përgjigjet Fanolit nga Enver Lepenica. Në gjuhën tonë të bukur shqip kërshëndellat e Konicës së të Kutelit. Louis Pasteur, heroi i mjekësisë, janë këto titujt kryesor të së përditshme së pavarur 55. Dalemi tashmë tek integrimi, zgjedhja e krye prokurores Haxhinasto, reforma në drejtësi ka marrë një goditje shumë të rëndë. Opozita ndryshe e kryemadhit nga frok trupi. Klajda Gjosha, vota e Shqipërisë në OKB, veprimi falshëm i qeverisë, është kjo deklarata e ish-ministres së integrimit. Kreu i grupit parlamentar Petrit Vasili, kryeministri, për 5 lek voton edhe kundër vetes, shet edhe interesin e vendit. Shezai Roka i vota në OKB dhe vdekja e të riut Florenc Beqira, kjo qeveri është pa dinjitet. Ilir Meta, bekuar qoftë harmonia dhe bashkëtesa fetare mes shqiptarve. Krishtlindjet e para të kryepeshkopit Janulatos, si shqiptar, presidenti i jep shtetësinë. Këto ishin titujt kryesor të integrimit. Dalemi te gazetat sportive. Sport Express, Dukas bret në fush. Interviste gjatë, një ndeshje futbolli e presidentit të FSHF-s. Ai rrëfen nga kombëtarjat e trajnerët, planifikimit të ardhmes, arbitrat, kampionati shqiptar, struktura, Tirana, rikandidimi e të tjera. Akuzat e flamurtarit dhe Partizanit, edhe kur nuk ka drita, fajin e ka federata, por fajin e ke vet kur nuk arrin një rezultat. Rënia e Tiranës më erdhi keq dhe u përpoqja me të gjitha mundësitë e mia jo sportive, sepse sportive nuk ka mundësi të kontribuojë që mos binte. Ajo që duhet rregullohet në futbollin shqiptar është ambienti, të eliminohen të sharat në korr, mënyra e pritjes së njerëzve nga vet klubet. Kemi pasur shumë trukime në një periudhë kur ne bëm kupën me grupe. Sot nga kategoria superiore pothuajse nuk ka. Nuk them që janë zhdukur, por minimizuar. E bushme, Angelotti do të rikthehet në Madrid? Është kjo pikpyetja që shtrohet. Sukaj del hapur, dua të ndihmoj Shkodrën, Starova apo Magani, ka dryma të kuqt. Jashanica bën gati valixhet ikën në janar. Ardian Kozniku, kandidat serioz për stolin kampion. Gazeta Sport Express uron gjithë besimtarët e krishterë gëzuar Krishtlindjet të ishin titujt kryesor të Sport Express. Panorama Sport, Duka, Tiranën e ndihmova, Panucci të bëj kujdes. Presidenti FSHF-s, jam tifoz i Vllaznis, por mund të zbres një tjetër klub i madh. Trajnerit i pëlqen spektakli, por në futboll mbahen mend rezultatet. Zedorf i edukuar, por nuk më bindi për stolin. Se ç'lidhje ka edukata me stolin e kombëtares, nëse. Si, të thot, ulun në stol me edukat.
Ti nuk do ngrihesh nga stoli, ta thot me shumë edukat. Skënderbeu, 200.000 euro për Abazaj në takaj në sulm frontal. Kristal Abazaj, sulmuesi i luftëtarit. Gjyqet nuk kanë fund, flamurtari hum 50.000 euro. Legionarët, kalor si besnik, hysaj diamanti i trajnerit Sarri. Analiza, Kapelo, asnjë si Juvja, Milani me lojtar mediokër. Krizë të vllaznia 3 muaj pa rroga, skandali në Shkodër, lojtarët spaguen prej kohësh, klubi hesht për situatën speciale. 1967, risitet vërtetave të Shqipëria-Gjermania 0-0 dhe gazetaria. Opinion, teksti Kristian Panucci, muzika A Krasta, kënga mostuese Duka është njeri i mirë. Opinion, kampionati jo si pasaport, por si proces, janë këto titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme. Në këtë ditë hënë, datë 25 dhjetor. Do të ndalemi tashmë tek parashikimi i motit, cilat janë vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin e Shqipërisë. Besimtarët katolik në Shqipëri dhe mbar botën festojnë Krishtlindjen. Mira njerëz kanë ndjekur meshën në mesnat në katedralen e Shëmpalit në Tiranë, ndërsa mëngjesin e sotëm janë drejtuar katedrales ortodokse. Meshat e Krishtlindjes janë mbajtur edhe në qytete të tjera të vendit. Kreu i Kishës Ortodokse në Shqipëri, kryepeskopi Anastasia Nollatos, merr shtetësinë shqiptare. Dekreti është firmosur dje në prag të festës së Krishtlindjes nga presidenti Ilir Meta. Ndër të tjera, Nollatos vlerësohet për angazhimin e palodhshëm në funksion të forcimit të harmonisë fetare dhe për hapjen e kësaj vlere unike edhe jashtë kufive të vendit. Vdekja e dyshimit të Florence Beqirajt në Francë ka nxjerrë në protestë qindra njerëz. Ata marshuan dje në bulevard dhe më pas u tubuan para ambasadës franceze duke kërkuar drejtësi. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka reaguar duke bërë me dije se ambasada shqiptare në Francë është njoftuar hap pas hapi për ngjarjen nga autoritetet vendase. Një ngjarje horror u shënua të shtunën në mbrëmje në lagjen Shkozë të Tiranës. Selman Alia masakroi me çekiç babain e tij të moshuar pas një konflikti në familje. Autori jo vetëm vrau të atin, por edhe tentoi të zhdukte gjurmët, duke e hedhur trupin e tij në liçenin e Farkës. Por policia zbuloi krimin tronditës dhe arrestoi autorin. 2 ditë aksion për heqjen e mbeturinave në aksin Rinas Kruj u finalizuan me mbjelljen e 3500 fidanëve të rinj. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi falenderoi vullnetarët ndërsa u bëri apel bashkive të bëjnë një menaxhim më të mirë të landfilleve. Gjithashtu u bë i mundur edhe pastrimi i shtretërve në 4 urat e lumenjve përgjatë këtij aksi. Porti i Durrësit po përballet me një numër të madh udhëtarësh. Vetëm në mesditën e djeshme rreth 3000 pasagjerë mbërritën me tragete nga Italia. Autoritetet kanë shtuar personelin për të përballuar fluksin që gjithnjë është i lartë në prag të festave, ndërsa udhëtarët thonë se ka pasur vonesa disa orëshe. Në prag të festave të fundvitit, policia ka shtuar kontrollet për fishekzjarret. Në Tiranë janë verifikuar kushtet e mbajtjes dhe shitjes së mjeteve piroteknike në të gjitha subjektet e tregut Çam. Drejtuesit e policisë thonë se do t'i vijojnë kontrollet për të goditur çdo rast abuziv që mund të sjellë ngjarje me pasoja të rënda për qytetarët. Nga prilli i vitit tjetër, çdo familje do të paguajë edhe taksin e re të pronës. Tarifa do të llogariten mbi bazën e vlerës së tokës dhe do të shënohen çdo muaj në faturën e energjisë elektrike. Vlera e pronës do të miratohet në vendim të Këshillit të Ministrave pas një analize të situatës edhe në zyrat e hipotekave.